Ishar Zotishala, me këto gjurë që flet presidenti i Serbisë dhe me këto deklarata që bën së fundmi, a mund të themi se ka mbështetje më të madhe nga Moska? Mund të thuat dhe mund të theksohet që mbrapa deklarimit dhe mbrapa kësa që ka është potensur nga ona presidentit Vučić, aje ka endë mbështetjen absolute të pa kontestur nga Moska zyrtare. E qartë, mirë, Zotishala, për të mbyllur, duke qenë pra se Vučić deklaroi se Serbia duhet të ftojë kohë, lidhet e gjitha me zgjedhjet e parakoshme në Serbi dhe zgjedhjet që do të mbahen në 2024 dhe Bashkimin Evropian? Pikrisht është në aspekt në asoj që si do të përfundojnë në gjithë në 2024, më qenë se ka elementet e asoj që do të kjetë fitore të elementeve të majtë dhe të djathë, të ekstremit të djathë, ku të dy elemente të konturave politike dhe orientimeve të caktuara janë të ndërlidhura krye kupoz me Moskën zyrtare dhe në rast se do të fitojnë një shumicë në kuvendin e Parlamentit Evropian, atër de facto konturat të caktura politike do t'jenë në favorin Serbisë për të mundësuar më pasaj avancimin e saj pa patur fare frigën e sankcioneve që mund të vinë nga Bashkimi Evropian, sepse tani më në Bashkimin Evropian do të kemi një frymë e cila është në favorin e Beogradit zyrtare.